Betejë për arritjen e drejtësisë pas luftës së fundit në Kosovë po vazhdon, por rruga e gjykimeve për krimet e luftës nuk është e lehtë. Disa nga sfidat ceken në raportin e fundit për të drejtën humanitare, gjykimet për krimet e luftës në Kosovë, me çka ende ballafaqohen këto procese. Zëvendës ministri i drejtësisë Vigan Qërolli tha se tani Kosova ka infrastrukturë ligjore për trajtimin e rasteve të krimeve të luftës. Kriminalët e luftës duhet gjetur dhe sjellur ta vuajnë dënimin, por gjykimi mungesë është një hap jashtëzakonisht të rëndësishëm në raport me vënien e drejtësisë për viktimat dhe në dënimin meritor për kriminalët. Hap pozitiv i vitit 2024 është konsideruar arritja e akuzave për dënime seksuale gjatë luftës në Kosovë. Gjatë këtij viti janë trajtuar gjithsej 35 raste të krimeve të luftës, prej të cilave 10 raste përmbajnë aktakuza apo akuza për dhunë seksuale si krimi i luftës. Krahasuar me 25 vitet e kaluara, ku janë trajtuar vetëm 4 deri në 5 raste për dhunë seksuale si krim lufte, rritja e aktakuzave për dhunën seksuale është një hap pozitiv, pasi viktimat e dhunës seksuale kanë filluar të thyejnë heshtjen, të luftojnë stigmat dhe të raportojnë krimet në organet e ndjekjes. Bashkëpunimi juridik me Serbinë u konsiderua si domosdoshëm. Qeveria e Kosovës duhet të angazhohet që në negociatat me Serbinë të vendoset edhe bashkëpunim juridik ndërkombëtar. Si pengesë e proceseve u identifikua dhe mungesa e përkthyesve në gjuhën serbe. Udhëheci i Departamentit për krime lufte pranë Prokurorisë Speciale Ilir Morina tha se nga viti 2023 kanë bërë punë të konsiderueshme në adresimin e krimeve të luftës. Vetëm në 3 mujorin e parë të vitit 2025 kemi 4 aktakuza ndaj 6 persona. Sipas tij janë ngritur 14 akuza në mungesë nga Prokuroria Speciale, që nga përfundimi i luftës, institucione gjyqësore, vendore dhe ndërkombëtare kanë dënuar 74 persona për krimet e luftës në Kosovë. Ali je problem što su sva ta lica u pritvoru.